Të gjithë e dim se familja është vatra më e ngrohtë për një shoqëri normale dhe shtëpia konsiderohet si vendi më i sigurt dhe relaksues për çdo person. Madje edhe kafshët në atë strofullin e tyre gjenden të sigurt. Por në fakt për disa, për fat keq, nuk është kështu. Sepse çdo ditë po shtohen raste ku dhuna në familje është e përsëritur. Sepse për shumë gra edhe për fëmijë, shtëpia nuk është vendi i relaksit, por është kthyer në vendin e torturës dhe e dhunës fizike dhe psikologjike. Dhe çfarë presim nga ky brez ku rritemi çdo ditë dhe ngopemi me lajme dhune në rrugë, dhune në shkolla dhe mbi të gjitha dhunë në familje. Por kujt i ankohen këta fatkeq që vazhdojnë edhe durojnë. Durojnë për faktin sepse ne jemi një shoqëri që themi se burrit i takon me traf, se është burr. Edhe se prindi ka drejt bëj me fëmijën çfarë doj ai. Pse? Se themi pasaj që hamër se s'ka gjo se këshu e në rritne, të në rraf në ona në babat, të në rraf në mësusi, se këshu e mi rritne. Po, madje arrin të bëjmë edhe humor, ha se gruja s'ka gjo, është si veza, sa ma shumë të rrafësh, aq ma mirë bohet. Në fakt dhe themi këtë gjë, por harrojmë se nesër, ajo veza, ose ajo rradha, mund t'i vi motres tënde edhe vajzës tënde nesër. Dhe mos përkraja e familjes, indiferenca e shoqërisë shpesh herë na ka çuar në viktima, ku mos e shumë janë gra dhe krim në familje. Dhe ne vazhdojmë themi prap, ha se filani vetëm kur pi është i dhunshëm, se kur nuk pi, ke lezet me bo mua bet me te. Po arrojmë që ai filani edhe kur nuk pi, të rref se do që ti t'i japësh lek me shku me pija i tjetri. Dhe ky shtet çfarë bën? Jep urdhra mbrojtjeje dhe nuk i zbaton ato. Sa viktima kemi pikrisht? Gra që kanë qenë me urdhër mbrojtje dhe janë kthyer në viktima. Dhe sa herë ka ndodhur që dikush ka vajtur në polici për të denoncuar pikrisht dhunën, qoftë grua apo fëmijë apo grua me fëmijë bashk. Dhe polici ka thënë që diçka e ke boti se kot nuk të rrefaj. Dhe pikrish prej këti turpi, prej kësaj frike, prej këti mentaliteti, prej kësaj frike për të vajtur në polici për denoncuar, ndodhë që dhunuësit marrin zemër dhe arrin deri aty sa t'i vrasin ato të cilave u janë betuar se do t'i duan në të mirë dhe në keqë. E mbi të gjitha dashur miq, mbi të gjitha dashur miq, kjo plagë sociale, ku shteti nuk kujtohet gjatë gjithë periudhës që duhet t'i mbrojë, por shteti dhe gjithë këto shoqata kujtohen vetëm në momentin kur të dhunuarat kthehen në viktima.